making this event happen for Faleminderit. marking 2020 World Refugee Day. Mirë ditë gjithëve, mirë se keni ardhur në këtë ditën botërore të refugjatëve. Okay, thank you also for, excuse me, because he didn't translate all of it, I thought. And also this year's motto is together we can achieve anything. And I think with all you and you representatives of specific institutions and also respective embassies, this shows that together we can do much more. I will not take much time, and for today we have arranged for a refugee, Mr. Ahmad, who will do the opening of today's event. السلام عليكم شكرا للجميع لحضوركم. Përshëndetje. Ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrje. Hello to everyone, thank you for your participation. أنا أحمد من سوريا. Unë jam Ahmedi nga Siria. I'm Ahmad from Syria. أتيت لهنا منذ سنة. Kam ardhur në këtë vend para një viti. I arrived in this place 1 year ago. وتلقيت ترحيب كبير من الشعب الكوسوفي من الحكومة الكوسوفية ومن البوليس. Dhe falenderoj qeverinë e Kosovës, qytetarët e Kosovës, policinë e Kosovës. And I thank to citizens of Kosovo, government and the police of Kosovo. وأشكر جميع المنظمات لدعمها للاجئين خصوصا للسوريين. Po gjithashtu falenderoj të gjitha organizatat ndërkombëtare And për all- ndihmat të cilat ofrojnë qytetarëve të Sirisë apo refugjatëve të Sirisë. As well to all international organizations who support and provide assistance to refugees and from the Syria. وأنا حصلت على حماية منذ سنة Unë kam përfituar mbrojtje këtu, mbrojtje ndërkombëtare para një viti. I've been covered, or I've been provided with support and protection from international community 1 year ago. وأشكر جميع المنظمات لمساعدتنا نحن اللاجئين. Gjithashtu falenderoj të gjitha organizatat dhe të gjitha ata të cilët ndihmojnë refugjatët. I also thank all the organizations and all individuals who support or protect refugees. وشكرا لكم. Edhe një herë ju falenderoj. Once again, thank you to all. Thank you. Shukran, Ahmad. Thank you. Now we continue our event with address by Minister of Internal Affairs, Mr. Jalal Sveçlov. Please. Nderuar Nikoqir, Zoti Arduç, nderuar Gjonja Richardson, Dear host, Zoti Brusa, Ms. nderuar Richardson, General, Mr. General, të nderuar pranishëm, all participants. dita ndërkombëtare personave të cilët detyrojnë të lëshojnë shtëpitë e tyre nga frika e cënimit, nga jetës së tyre, familjeve të tyre, pronave të tyre, na bën të njohim vuajtjet e këtyre njerëzve kudo nëpër botë. World Day of the people who leave their countries because they are obliged to makes us Të njohim vuajtjet e tyre. to recognize the values of their lives. Në respekt të atyre që gjejnë strehim larg vendeve të tyre në kërkim të një jete më të mirë, In respect of people who try or seek better places out of their country, dhe të atyre që asnjëherë nuk u kthyen në shtëpitë e tyre, and for them who never return back to their homes, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara General Assembly of United ka Nations shënuar këtë ditë si ditë të tyre. recognize this today Ditë as të refugjatëve. their day as a refugee, World Day refugee. Si popull, ne jemi përballë me të njëjtën situatë As a në people, vitet 98, 99, as a country, we say the same situation in 1999, kur afro 1 milion bashkëqytetarë tonë dhunshëm u dëbuan nga shtëpitë e tyre, where around 1 million people Those violently left their places në vendet qinje por edhe më larg. and been refugees in the regional countries. Ne njohim më mirë se kushdo tjetër ndjenjen e të qenurit larg nga shtëpitë tona. We know better than Duke mos ditur than se do të everyone kthehemi ndonjëherë në tokë. what means to be out of your home, not knowing
what means to return back. Momentet e largimit nga vendi ynë janë menduar si të fundit, sepse qëllimi ishte siguria dhe mirëqenia në vendet gjithandej globit. The moment of leaving was very difficult because the purpose was to find welfare in other countries. Kosova, si vendi I cili para 23 vitesh ka dalur, nga cilat ka dalur rreth 1 milion refugjat, sot ka hartuar një sër dokumentesh ligjore. Kosovo, who passed 23 years from the last war, drafted many important documents Me qëllim të trajtimit të refugjatëve në harmoni me standardet ndërkombëtare në fushën e lirive dhe të drejtave të njeriut e të In order drejtave të refugjatëve në veçantë. to handle all the issues regarding the refugees according to international standards. Natyrisht se këto korniza duhet zbatuar në plotni dhe në këtë drejtim janë krijuar sër kontaktesh e bashkëpunimesh me organizata ndërkombëtare që angazhohen për personat në kërkim të mirëqenies, mbrojtjes së strehimit. Of course, this framework must be implemented for all the people who will seek to have this protection in terms of refugee issues. Ne punojmë çdo ditë për të përmirësuar kushtet e jetesës së refugjatëve këtu. We work every day to make better situation, better conditions for refugees in this center, Dhe me theks të veçantë për integrimin e tyre, and in particular with their integration, për të vazhduar jetën pa dallim nga qytetarët to tonë. continue their lives regardless of their origin. Do të vazhdojmë bashkëpunimin e ngushtë me të gjitha organizatat që angazhohen për mbrojtjen e refugjatëve në We will Kosovë. continue close cooperation with all organizations who Which work are on the issues of national refugees, affairs. in particular with UNHCR, E cila sot na ka mbledh këtu dhe fal ndihmës së të cilës sot inaugurojmë objektin e renovuar. together today summoned us in this place for inauguration of this asylum center. Ju sigurojmë që do të punojmë të ofrojmë siguri e mirëqenie dhe We të të ensure that we angazhohemi provide maksimalisht security and welfare at maximum level, që të gjithë të strehuarit që aktualisht janë këtu that all refugees who are dwelling here in this place e të tjerët që mund të vinë pas tyre and the others who may come here të kenë trajtim me dinjitet këtu to be treated with dhe dignity kudo nëpër in this Kosovë. center and throughout Kosovo. Charity Aid Foundation Charity Foundation tash e ka ranguar Kosovën në 10 vendet më bujare ranked Kosovo No one vote. of the 10 among 10 most prosperous countries in the world, saktësisht të 9-ën, exactly on 9th place, të parën në Ballkan. one from the Balkans. Ta dëshmojmë këtë bujari edhe me refugjatët. So we want this to convey also to refugees. Faleminderit shumë. Thank you. Faleminderit, Minister. Thank you, Minister. I will now invite our own Chief of Mission, Mr. Errol Arduç, for address to all the participants. Dear friends, I'm saying friends because I believe that we all of a kind of people that are trying to do and work for the good. That's why we stand together as friends. Të nderuar shok, po ju them shok sepse unë gjithmonë mendoj në bashkëpunimin që kemi me ju, edhe për këtë po ju them të dashur shok ose miq. Because we have understood as UNHCR that working alone and carrying the burden of international protection of refugees, that is not really working well if we just do it on our own. We have to work together. Do të thotë ne kemi kuptuar si UNHCR se do të thotë puna në mbrojtjen të persona që janë të refugjatëve vetë nuk do të ketë sukses sikur ne të punojmë ndarës nga ju. And that's why we have chosen this place, you know, the reality, to be together with you and to get the joint impression of how it is like to maintain a life as a refugee or an asylum seeker
Do të thotë in the world, but also here in Kosovo. për këtë qëllim ne kemi zgjedhur këtë vend për të pa do të thotë se si duket do të thotë ky vend ku të gjithë do të thotë në Kosovë ku të gjithë do të thotë janë përfshirë nga kjo mbrojtje ose puna me këta njerëz. The World Refugee Day is a day to acknowledge the experiences of the millions of people forced to flee violence and persecution. Do të thotë kjo ditë që është ndërkombëtare për do të thotë refugjatët është për të njohur do të thotë këtë ditën atyre që janë të pandjekur dhe të cilët janë të zhvendosur. But it is also a day to pay tribute to all those people who reached out to asylum seekers and refugees, welcoming them in their communities so that refugees can find the strength to heal, to rebuild and even thrive. Po gjithë ata do të thotë që kanë kaluar do të si refugjatë në mënyrë që të shohin prosperitetin e të shohin se në sfidat e ardhshme të jetës. UNHCR is today urging world leaders to step up their efforts to foster peace, stability and cooperation to halt and begin revising nearly a decade-long trend of surging displacement driven by violence and persecution. Do të thotë UNHCR është duke i nxit gjithë liderat botëror, do të thotë që të punojnë në këndërtim, do të thotë që ndalimit të dhunës dhe forma tjera të përsekutimit ndaj këtyre njerëzve. According to our latest annual Global Trends report, Sipas raportit ton global që është vjetor, as a matter of fact released today në vërtetë sot është ka dalë ky raport in Geneva, në Gjenev, the number of people fleeing wars, violence do të thotë njerëz që po ikin prej luftrave, Persecution, prej dhunës, prej përsekutimit and human rights violations dhe shkelja e drejtave të njerëzit in 2020 në 2020 rose to nearly 82.4 million. do thotë ka rrit në 82.5 milion. This is a 4% increase Kjo është 4% rritje on top of the already recorded 79.5 million at the end of do thotë 2019. nga ai numri 79.5% për vitin 2019. The number doubled in a decade. Do thotë numri është dyfishu për një dekadë. The report also notes that the peak of the pandemic in 2020 Do thotë raporti po ashtu vë theksin në majën e zhvillimit ose në kulmimin e pandemisë COVID-19, over 160 countries had closed their borders, ku do thotë mbi 100 shtete e kanë mbyllë kufijtë vet, with 90 states making no exception for people seeking protection. me 99 shtete për tyre që nuk kanë bërë përjashtime për ata që kanë kërkuar mbrojtje. But nowadays, yet with improved measures Mirë po sot në këto masa të përmirësuara, such as medical screenings, sikur që është kontrolli mjekësor, health certification, certifikatat shëndetësore or temporary quarantine, dhe karantinimi i përkohshëm, simplified registration procedures, e kanë thjeshtuar do të thotë procedurat e regjistrimit and remote interviewing, dhe intervistat në distancë. more and more countries found ways to ensure access to asylum while trying to stem the spread of the pandemic. Shumë do të thotë vende janë munduar të ballafaqohen do të thotë me këtë trend do të thotë duke e parandaluar përhapjen e Covidit. The displacement numbers are overwhelming, Do të thotë ky numër i gjithëpërfshirës, as are the wars, si është gjithnjë më i keq, conflict and persecution that plague our world and force people from their homes. do të thotë konfliktet dhe kjo pandemi do të thotë që i ka detyruar njerëz të largu prej shtëpive. But we must not look away because Ne pra s'do të shikojmë ndryshe, each number represents a real person. sepse secili numër paraqet personin në realitet. A girl, a boy, Do të thotë qoftë vajzën ose djalin, woman or man, grua ose burr, whose life has suddenly and through no fault of their own been torn apart. do të thotë duke kaluar në për gjitha këto peripeti, duke qenë dhe pjesë e jona. Behind each person is a person forced from their home and a story of displacement, Do të thotë secili njeri do të thotë është ngjarje në veti që është larguar nga shtëpia dhe është bëj zhvendosur. dispossession and suffering. Do të thotë ky posedim dhe kjo vuajtje. They merit our attention and support, not just with humanitarian aid, Do të thotë but in finding solution to their plight. ata meritojnë të mendjen tonë, do të thotë jo vetëm përmes ndihmës tonë, po edhe për shkak të përkeqësimit ose vështirësive të jetës tyre. So by being here, we have shown that you will not look away,
Duke qenë këtu, ne tregojmë që na nuk po e kthejmë kokën anash and we stand together with refugees. dhe qëndrojmë së bashku me refugjatët. If we zoom down from the global dynamics to Kosovo, Nëse e bëjmë prej një distancë më të largët dhe përqendrohemi në pjesën e Kosovës, in Kosovo the authorities and specifically the Ministry of Internal Affairs në Kosovë, në veçanti Ministria e Punëve të Brendshme and the Ministry for Communities and Returns, dhe Ministria për Komunitetet dhe Kthim, in close collaboration with UNHCR në bashkëpunim të ngushtë me UNHCR-in and other partners, dhe si partner që jemi, continuously achieved progress on inclusion and advancing në mënyrë të vazhdueshme kanë punuar në përfshirjen dhe avancimin the conditions for asylum seekers, refugees and kushteve për IDPs. gjithë atyre që kërkojnë të azilantëve ose që kërkojnë strehim. Authorities in close coordination and with the support of UNHCR Autoritetet do të thotë në bashkëpunim The European Union me UNHCR, Bashkimin Evropian and other partners dhe partnerët të tjerë effectively responded to the pandemic and managed to provide the same level of protection to asylum seekers and refugees në mënyrë efektive do të thotë kanë dhënë mbështetje do të As- thotë kanë përgjigje as the pandemisë, institutions did for the rest of Kosovo residents. refugjatëve dhe atyre tjerë që kanë kërkuar strehim si dhe Kosova ose që kanë bërë për qytetarët e vet. So here in Vranidoll, Këtu në Vranidoll, UNHCR in close collaboration with the Ministry of Internal Affairs UNHCR në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Brendshme renovated the damaged asylum center e ka renovu objektin e dëmtuar të and upgraded the qendrës living azilante, conditions duke i ngrit kushtet and përmirësuar kushtet e services banimit in both asylum centers, do të thotë në të dy qendrat e azilantëve. in Magura, Qoftë in the Magure, Lipjan municipality, në komunën Lipjanit and here. dhe këtu. We also supported establishing and equipping the refugee status determination interview rooms Po ashtu do të thotë kemi përmirësuar do të thotë kushtet e përcaktimit të With equipment të refugjatëve përmes pajisjeve, for remote interviews, intervistave në distancë, and despite pandemics ensured continuity of the process. edhe përkundër pandemisë ne kemi vazhduar me zhvillu këtë proces. On behalf of the High Commissioner for Refugees Në emër të Komisionit të Lartë për and my refugjat colleagues, dhe kolegëve të mi, I would also like to extend kisha dashur të shprehit our great appreciation to the European Union mirënjohjen për Bashkimin Evropian, that has founded the mentioned achievements do të thotë sepse ata kanë mundsuar do të thotë through its arritërat instrument përmes instrumentit të tyre, contributing to stability and peace. duke kontribuar në stabilitet dhe paqe. So I thank you very much Ju falenderojmë shumë for enduring this speech and this event gjatë under the sun, fjalimit edhe këtë but also feeling the reality. Po ashtu po e ndjejmë realitetin. And I don't want to close my speech without trying to Me mbyll paying te limite. tribute Duke i thënë, duke i kushtuar vëmendje to a very special person Te një that has person been të veçantë. serving in UNHCR që ka shërbyer do të thotë që nuk është mes ne, por që ka shërbyer në UNHCR in the 19th në vitet 90 and who was also here in Kosovo që ka qenë në twice. Kosovë, And that was Madame Sadako Madam Ogata. Ogata. She has left a very, very deep footprint in Ajo our ka lënë do të hearts. thotë gjurmë And- të mëdha tek ne She's loved and liked by the Kosovan people. dhe ajo vërtet është e njohur në So we Kosovë. greet her Ne from here përshëndesim ata and I thank you for coming here. dhe i falenderojmë për And I invite you to have a look Ju into ftoj the tani asylum që ta center shihni qendrën e azilantëve and then help yourself with the refreshments. dhe pastaj shërbejeni me freskime. Faleminderit shumë. Thank you very much. Teşekkürler. Thank you, Aaron. We now invite Tani ftojmë Mr. Luigi Brusa, Head of Cooperation Brusa. of the EU Office. nga zyra e Bashkimit Please. Evropian. Good morning to everybody. Mirëmëngjes të gjithëve. Good morning, Minister, Mirëmëngjes ministër, the colleagues of Colleague. UN agency. të agjencionit të Kombeve të Bashkuara. When I am coming in visiting a project like this, Kur vinë në vizita të kësaj I projekti feel të ngjashme, relieved unë dhe ndihemi because i liruar, the money that we have invested sepse mjetet is që well investojmë, spent. do të thotë janë shpenzuar si duhet. And looking at the video clip behind my Nëse shoh të shoulders, videon që e kam prapa me, looking at the children that are allowed to go to fëmijë school, cilët i është lejuar të shkojnë në shkollë,
We understand E kuptoj që that people that tonight would not have the possibility to të go njerëzit që nuk home e kanë pas do të mundësinë të and jenë to have a në normal shtëpitë e tyre, life, për të jetuar në mënyrë they normale. get a chance. Do të kanë një It's rast. a traumatizing experience to leave your own country. Duke And so what we have to do is to help lëshu as vendin e vet, much as edhe possible duke gjendur to make these huge changes in their lives për të munduar të bëjnë ndryshime në jetën e tyre, the smoothest as possible they could be. të më shumë se sa që është. And for Kosovo in particular, and the Veçanti për minister Kosovë, mentioned që tha ministri, the experience in this country Përvoja a në few këtë years ago, more para than 20 years do ago, të para 20 viteve, similar experience. është përvojë ngjashme. And also in that time, many European Edhe në countries ato did kohë show të their vështira, shumë solidarity. vende të Bashkimit Evropian kanë siguruar. So in these situations, Në I si think situata, that our Mendoj contribution që kontributi ynë is really making a difference. vërtet e bën ndryshimin. So I would like also to praise Kisha dashur the me government because during the COVID period, të qeverisë, sepse gjatë the pandemisë pandemic has been kept under control çdo gjë ka in qenë the në kontroll centers. në këtë qendër. And this is a quite important achievement. Do thotë kjo është vërtet I një would arritje. like also to Kisha dashur express our që të sincere shprehi, gratitude to our falënderimet e implementing sinqerta partners, për partnerët tanë implementues të projektit, UNHCR and IOM. UNHCR dhe UN. We have a very good collaboration Kemi with bashkëpunim them. të mirë me ta. And as I said, ashtu si the thash, fact that our financial resources are Me used se not kishte thash, well but very fakti well for që us burimet is a tona very great janë shfrytzuar, do satisfaction. thotë në mënyrë të kënaqshme, në mënyrë të Migration duhur, is a ne key jemi të kënaqur me ta. priority policy area for the EU. Do thotë migrimi është Is çështje one kryesore of për the flagship për kombët e bashkuara, Initiatives bashkë me këto iniciativa with a kryesore, dedicated budget line of 10% of duke the ndarë next 10% buxhetit financial të framework of the në European kuadër të Union. kornizës financiare të Bashkimit Evropian. The Western Balkans remain a priority for the external dimension Për of këto the new dimensione migration and asylum plan. dhe për planin e azilant ose azil kërkuesve. The EU is ready to further strengthen migration Bashkimi Evropian partnership with Është e Kosovo gatshme do të bashkë me Kosovën që të bëjë and provide targeted support in this siguroj area. të realizimin e atyre qëllimeve të përcaktuara. As regards asylum, Kosovo will soon benefit Kosova do të also përfitojë po from ashtu increased bilateral cooperation nga bashkëpunimi of the bilateral. European Asylum do Support të Office. zyra për mbështetje të azil kërkuesve. Over the years we have invested Gjatë more than viteve. 7 million euro Kemi investuar më shumë se 7 milion euro to strengthen the management për of të immigration and asylum in menaxhimin Kosovo. të emigrimit dhe azil kërkuesve në Kosovë. And we will remain committed in this Do të mbetemi të area, përkushtuar në këtë fushë, also because we have a strong për partner, arsye se kemi partner të fuqishëm, and also because we have a very good cooperation se with kemi the bashkëpunim të government. mirë me qeverinë. We can expect that Kosovo will continue to face the challenges of increasing mixed migratory arritjen flows. çështje të migrimit, And we will need to further strengthen the po ashtu duhet që të protection, mbështesim sensitive migration, të një border migrimi sensitiv, management, dhe të menaxhimin e kufive, as well as the reception dhe capacities kapacitetet e pranimit, to effective për një identification, identifikim efektiv, biometric registration, dhe përmes regjistrimit biometrik, and the referral processes for the most proceseve vulnerable. referense për ata që janë më të dëmtuar. In this regard, I will call the Ministry of Internal Affairs Ministrin e punëve të brendshme, to ensure that staff working in the asylum që centers ata persona që ose personeli që punon në këto qendra të azil kërkuesve are properly prepared and in sufficient number përgatitur mirë dhe në numër të mjaftueshëm to accommodate and to follow up the persons Për të that are residing edhe here. për të përcjellë gjithë ata persona që janë të vendosur këtu. It is important that the authorities will ensure the basic services Është më rëndësishme që autoritetet sigurojnë shërbimet elementare, that have been financed by the EU and ata other që do të financohen partners, nga Bashkimi Evropian dhe partnerë tjerë. and will continue to provide Ne do të vazhdojmë të ofrojmë
all to that staff working here, adequate trainings. edhe me trajnimet e tjera. As regard the construction of the new temporary reception and registration center Qendrës për regjistrim dhe të pranim under the same EU në project, kuadër të projektit njëjtë. we hope that it will be functionalized as soon as Presim possible, që sa më për të funksionalizohet. and the ministry would ensure in future Dhe its ministri do të sigurojë sustainability. të disponueshmërinë e saj. When we gather here today on the occasion of the 2021 World Refugee Day, në këtë ditë për refugjat, our hope is that there will be less refugees in the do world, të ketë më pak refugjat në botë, but those who have no other choice por ata than që leave s'kan their zgjedhje home tjetër, vetëm të largohen prej shtëpive tyre. where they face war or Do persecution të ne jemi këtu për të should be met with do solidarity, të duhet bëmi solitar, and their basic human needs and të nevojat safety tona needs njerëzore dhe të sigurisë, to be guaranteed. që të cilat duhet garantuar. We will continue to strive to improve their living conditions për të përmirësuar kushtet e jetesës and to provide services to dhe accommodate shërbime their për basic t'i, needs. plotësuar nevojat atyre elementare. I wish all refugees I happy deseo World refugiados Refugee Day. Thank you very much. Të jenë në këtë ditë të refugjatëve. Ditën botërore të refugjatëve. Faleminderit. Thank you, Mr. Brusa. Faleminderit. And now, Ja, last fjallën. but not least, our very own Përurohet UN fundit, Development nderuara Coordinator, Ms. nga Richardson, koordinatorja will e also address to Kombeve të all the Bashkuara, projekte të participants. Kombeve të Bashkuara, Ulrika Richardson. Midita, Dobrodan, Salam Alaikum, Excellencies Minister Errol, Luigi, Ministra Shkëlqësia juaj Errol, all guests that are here gathered today at the Gjithë World ju që jeni mbledhur sot International Refugee Day. në këtë ditë të refugjatëve. When we look back, Kur shikojmë prapa, since last year's International Refugee Day, nga dita botërore the world vitit 2020, has changed quite a lot, bota ka ndryshuar mjaft and we have learned two very important things. dhe kemi mësuar dy gjëra kryesore. One is the fragilities Një, of our societies, societies, të shoqërive the tona, fragilities of some communities, të of disa some groups of komuniteteve, disa people grupeve të njerëzve, who have to flee their homes që for do war, for poverty, for persecution, për shkak të persekutimit and who unfortunately last year saw too many borders closed shumë kufi janë and mbyllur, borders of very rich countries closed. shumë And I would like to commend Kosovo for not having closed its borders to people who are on the move. që kanë qenë në lëvizje. We also learned that when we work together, a lot is possible. Çdo gjë është e mundshme. And what better celebration than today when we are here, Punojmë më mirë dhe at this center, festojmë për këtë qendër, which is the result që është of rezultat multilateral i cooperation, bashkëpunimit multilateral interagency cooperation, UNHCR with IOM, me funding from the EU, but also, of course, all member states of the United Nations that are the funding base of UNHCR and of IOM. And we have seen during COVID Ne kemi pa gjatë Covidit that indeed, when we work together, when we pull in the same direction, we can make the world a better place for those that have to flee, in this case, have to flee war and persecution. për shkak të luftës dhe persekutimet. As the United Nations, we would also like to commend Kosovo që të përmendim Kosovën for, as in my view, të që nga pikpamja ime, becoming a reference duke qenë si for referencë refugee management. për And of course, we know that there is a resonance here edhe kjo është një in Kosovo, in this society, that gives a very strong echo of what does it mean to be having to flee your home country. So in that sense, we are very happy, and we would like to, as I mentioned, commend the government, but also call on the government to look at durable solutions for those that are here, that are returning, but also that those who chose to stay in Kosovo, that they are integrated, that they have access to all the services, and that they can live rewarding lives. With that, I would like to thank the head of UNHCR, a strong advocate, and his team for having organized today. And I'm really, truly pleased and proud to be here today, but also pleased to see so many guests that are joining us on this very important day. Thank you very much. Shukran.
Thank you, everyone. As Chief of Mission has invited you all earlier, please help yourself with refreshments, and also you can also see the refurbished the asylum center and join the visit. Thank you and have a nice day. Thank you all.